Qué guapa. Gracias. ¿Dónde Africa? Dominicana. Dominicana, I love Dominicana. Eh, oh, amore, ¿dónde va? Casa? Io te gusta tua. Hape ja ftyrën për të lenin, hape ftyrën. Sa pasëm këthu unë. Jo, era mirë që nga varikare. Na mongova, thotë o faj. O taki, ku je? Ka ka ka, ki ki ki. Qyri, o erdhi ujdi. Që tash e kena për, që tash surrë një tash të lokali, sa është ma mirë, shtu, se kena privatizu zonën. Dum, thot njoni, thot, rregull imazhet. Dum rregullu imazhet. Rëp të mua, do i thom Krisit i herë. Je. Për ta shu. Edhe pak ujë qëto, hape si të pjedh motrën, hape si ja qiva motrën! Hape si qiva rëp. E por dha venin, ja qiva racën. O sik. A, erdha vlla, erdha, që a tha që ky? E pe klasiko. Aliu! Me pja, me. Me telefonin, me. Kape, kape qik. Që kam me poshtë tash? Kalej milicia, rob. Ja, spi. Unë i kësë, spi. Apo vjen, apo vjen një arrestonja, po. Hajde një shpejt ju lutem. Ju lutem hajde kap nja. Është kriminal, po. Edhe po do me ikë se pa qyre, pa pagu porosin edhe po do me ikë. Po. Hajde arrestonja, lutem. Faleminderit. Faleminderit milicia. Faleminderit. Shumë faleminderit. Hajde arrestonja. Si dukem që jam modër në shoku. Mos ta po gjesa, po të ke. O, bje pak i sheqer. Ku pas ka sheqer këtu ka në? A që pëqen nga? E, po ku e gjithë se të kjo therra, ta mos i spionër. Mos pa gjesa, thot këtë tjetri. Ky qie i qu. Na pas ka ra audienca vari karin. Ka hy klevja vari kar, që ti bësh? A është në qendër të vëmendjes tani, sa ti bie pak si ja tregojmë në qendër vëmendjes di. Ja tregojmë në qendër vëmendjes. Si s'ka lëka si rëpë sot dure, si ka mundësi? Ha? A i kësuar. Aliu! I! I, milicia! E, po bëni pak share, çuna, mos e qini motrën. Bëni pak share. I qitë rëpë në pjellë. Mirë jeni 3000 vetë, respekt, la, kupton. Bëjë qovës. Që do bëjnë të shi, se s'jam për natë nga 10.000. Në pishë një gjë tjetër e vllai? Respekt e vllai. Greza që i rëp të majtë barku me dorë ki burgu, se ka telefon legeni, ka. Ku am Durrës, do ta ketë një telefon. Oh, sa ke bëthën e mirë, shumë mirë di me drill zemër, shumë mirë di me drill. Boba Records, loj. Pasim se qiva rëp, hec blok se qiva motrën. Shpejt se qiva rëp. Shka rref shafisin, rëp qirë. Sa të verë më kanë zerë mërë burë këtë telefon. Pa i marrë për të folë, të lëllë rëp qimash, me live hapa, na thënë në gjo. Na kap sekreti pju qirë, pju bim thika. Unë kam gjyq nesër të rriqaj karin me këto. I go vlla të shafjen se ti për qa kam nesër gjyqin. Po bëj maj shumë budalliqe se s'po mojnë vesh për qa e kena. Si ja modën, hola. Qa bëllë dhe paska, qué guapa. Qa pjellin. Ja kisha dhënë 20 euro në modër. Ava shok pa pip pip. E qisha motrën. Rëpqi me zezë. Si që nga ullë që kjo si haga, shipe që ta, shipe. Shipe si haga që kjo si vorë. Që kjo shtrin në më thotë se kjo është në krevat. Del me dritat e verdhë, thot kur del në dritë e bardhë, nuk del ma i verdhë. Se ti duhet kam shti pijama, por me shti pijama kur hin fillim. Qa pija është. Ka fitu Madridi, shi si bim buris, rëpshimat. Apo ja. Zakonisht do të fitojnë, do të festojnë në Madrid, jo në Barcelonë. Kush fitoi? Ha. Qa dhurë? A ne që këmë thumë rëpqima dhe? Ne që shiva rëp? Rëpqima. Ah. Ua, ja marokaj, se ja u qiva razën e bo. Që 10 vjeç të në rëpqima, mos bë mi pyet. Brother, good. E, quel âge, o amigo. O, quel âge. 15. Mineur, mineur. Si, quel 15. 15 et 16. 15 et 16. 15. 15. C'est beaucoup, ça va. 15 vjeç, u bëj u qif sharop, 14 vjeç kam qenë në burg. Ti thuj janë veç, ty mi u qi robt. Vimi i rë. Të mi u shkërdhi rob bidh, o shoku. Unë 14 vjeç kam qenë në burg për herë të parë. Abonnez-vous, abonnez-vous. Si, famoso, mon ami, famoso. Shia motrën pidh o shoku. 14 vjeç kam rënë burg për herë të parë. unë. Po vetë deshtu me shi pjell në kam. Si e arab pjell, më desh më kap kryet me më ndërë. S'ke se ti qiva e rab me hidrën se ta qiva motrën në rëpshim. Dili jashtë solët, pjell rëpsh djallë. Karoci vogël, qifsharët. Ela pjell motrën qifsharët. Një rëpshim. Pse në gjykat, po ko di gjana vlla nesër. Pse më kap, pse më pjell? Se di më vlla. O ta si mi ta qiva motrën, ta qiva racën. Ko do t'i pjell rëp se s'ta fus për blogim jundë? Na. Njeri digjenerum. Po qa ke? Po e kam për karin, që e kam të madh. Po se di mër vlla, se di. Po qa ke, po qa se ke, nesër morin vesh. Po shkoj ka avokati në orën 9, në 10 kam gjyqin, do takoj avokatin, do i bëj muhabetin e lekëve, edhe natën e mirë. Do i haje giftet, e gjunin e gift. Do të ma kena ma makinë që ty, po që du? Vlla, në Barcelonë, jeni gati 5.000 vetë live. Pyesi ka doni, a hyn punë makina në Barcelonë, na për qytet. Pyesi ka doni, ma mirë e ke me lëviz në kam, ose me taksi, vlla. Me taksi pak ma shpejt, me makinë tonë se ja vlem, se ti do marrësh makinën që tu, mi ke Sagrada Familja, ke kisha më e madhe. Ajo kisha që vinë gjithë njerëz me bë foto, nuk ke ku ma praku. Je praki, unë ma kupton, unë s'jam se me lëviz makinë, se quj vetëm VIP, a kupton, ne famoz, ne gjë, kush di se qa, unë jam njeri i thjesht, vlla. Unë jam me kam tokë, mu s'ma kari fara, kupton? Pse jam i famshëm, e pse s'lëvizim me makinë, e pse s'kam lek, e pse s'ndrej rroba, ashtu, unë s'ma kari fare. A kupton, kujt i dojnë një që i remenje që unë gja lëvizi kështu, s'kam makinë, s'kam rroba, s'kam lek, që i dukem si varikajnë, të vije pak për ballë, t'ja qi pak motrën këtë, ma thojnë arsyen e i gjo, po se ja kam qi familjen. A kupton? Qoftë si rrena njonit menja, që unë s'jam dikush që s'kam makinë, s'kam lek, e ku di që unë, edhe pse jam famoz, s'kam ekonomi të mirë, s'ma kari fare, as më rrot koka kari. A kupton, unë jam me kam tokë, jam një i thjesht, s'më ka hypë vetjem qef se jam me famë, që si lëvizim, tek punë kam, as më rrot kari fare, kush të dojë në njonit, vjetë më fole. A kupton, e kam qëte, u kam thonun, as kam nevoj për shok, as kam nevoj për lek, as kam nevoj për asnjë gjë. Sa të kem qëta unë ja e përgjigjin gjithë dhe kush të doje. A kupton vjeta përvoje. Po se ja kam qi motrën tjetër. Se s'më ha koka kaj, fëmijë s'kam shyqyr zotit, gru s'kam, dashnore s'kam, familja jam su si me mu si pa mu, si ku kanë shtëpi, si ku s'm kanë shtëpi, kaq. Are, mu s'kam gjë në hup, lek s'kam, në pasuri s'lemi i kra, hajt natën e mirë. Ti je komedian, thot numër një famoz.